Policia ka goditur një grup të trafikut të armëve. Operacioni është shtrirë në tre qytete dhe janë arrestuar 6 persona, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin trafikonin armë me municione drejt Kosovës. Ato u arrestuan në flagrancë në ambientet e jashtme të një karburanti pranë pikës kufitare të Morinës. Grupi u zbulua fal një agjenti të infiltruar të policisë. Blerja e armëve prej tij do të kryej pranë kufirit. Gjatë momentit të shkëmbimit ndërhyjnë forcat operacionale, të cilat prangosën trafikantët. Policia sekuestroi një armë zjarri automatik, një pistolet, fishek, 222.000 lekë dhe 710 euro. Grupi hetimor po bashkëpunon dhe me policinë e Kosovës për të zbërthyer të gjithë rrjetin e trafikantëve, ndërsa armët janë dërguar për ekspertizë.